Pra kam par një print thot që rreth vajzat brutalisht, ky duhet denoncuar. Me i bëhet një incizim këtij kafshës, edhe denoncohet në polici. Ky nuk është njëri normal, ky është ky ka nevojë për spital, ky ka nevojë për thojtë njëri, thojtë për gjilpëra elefanti ose gjilpëra kali, që të kaloj nga kafsh njëri. Kafsha nuk e bën këtë punë, ky ti mori të keqen kafshës.